S'gjeta vlla Ile. Me që ku e gjeta në Skenderaj, që aty të shi qëtalba. Po s'me gjetë në Rusi e gjeta e bro. Po, pe di bre në Rusi, po qysh në Rusi, a çka ke boa? Shka kum, o e bro, ngam. Pasha familjen, ka peq ma peqitu, se di çka kum. Jo, s'kom ku e qajën e, Gjemal. E bro, e di më sa pare më ka kushtu me pru këto që me qato pare, unë i katilin e kisha pru këto. Jo, vallaj, në shpi unë e qaj. Shpi sot i Gjemal, qa mi thonë, Po shpi ti është tek qes. Unë shtek që qejnë konetin nuk e kam. Ka bësh ka dush me ta, vetë e ke lyp, gjoja qarën. Hesta se ku më marrë peleti. Di si punë kam. O, veç pak, veç pak, a më në kthen në Rusi? Me kthy në Rusi? Jo, po, jo na e kthejmë në Rusi këto. Po, po, veç na i kthejnë Rus gojt për mas, trrek. Jo, nuk bën hiç. Se po bodoll. Jo, nuk bën. Goj, bro, Jo, nuk bën, ha. qërbe, ngëm mu. Kap me reçikën, Po. që në shpi, mush ja ka dhe në ujë dhe vakt. Mush e ka më milë mirë, u e le pra vëllete, ka dal ka dole. Ka heki, pra edhe që ka hek, e kum pru në për cistena, në për kamiona, frigorifer kam jetë 2 ditë, a shok jam i kishtë lonë frigoriferin dhezë. Jo, se janë një këty në për frigorifer, këta ftof në Rusi janë mësua, po? Po, po, ama ja, bre, e bro.